Maqedonia e Veriut prej disa ditësh ka kryeministrin e parë teknik shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Mendoni që do të sjellë ndonjë ndryshim kjo për shqiptarët? Ajo për shqiptarët do të sjellë asgjë, do të sjellë ndryshime për vetëm për BDI-n edhe për atë tregtim ndër partijake që e kanë bërë BDI-ja me LSDM-n, sepse ajo nuk e ka bile as atë simbolikën e vetë, sepse bëhet fjallë, do me thamë, për kryo ministrë teknik, që ka indiferencat e kufizuar, që thuaj se duhet të bëj kurgjë, po vetëm duhet të jetë me profesion shqiptar. Ai nuk është kryeministër, pa është me profesion shqiptar. Vetëm këtë kush duhet të plotësoj, që këtu të mbulohet gjitha jo fama që u bë me kryeministër shqiptar. Edhe, në vërtet, Maqedonia, ne shqiptarët vuajmë nga një kompleks i madh, që na imponoi disi ajo mendësia leniniste e udhëheqësit të BDI-s, që nuk është e rëndësishme përmbajtja, po është e rëndësishme forma. Që ne kemi kryetar të parlamentit shqiptar, ama ne që ndodhë atje poshtë, s'është e rëndësishme. Që ne kemi edhe një kryeministër, 2-3 ditë letë jetë, ai vetë ka thënë kryetari BDI-s, që edhe 2 ditë letë jetë, vetëm letë jetë. Dhe thënë, a çfarë realizohet, cili projekt, cili program realizohet me atë kryeministër? Edhe Malezi kishte kryeministër shqiptar, në Bjemnin Iqë. Në paj, vetëm në të mirë që jo soli shqiptarve, e soli kishën ortodokse sërbe në Malëzi. Edhe të ne, Macedonia, nëse duhet prej diçka të bëjnë shqiptarët në Macedoni, duhet të pastrojnë prej mendësi sërbe këtë shtetë. Se ky shtet funksionon si i ka gjitha sindromet e ishë Jugoslavis. Do me thanë vetëm forma letë plëtsojt. Vetëm ne letë kemi vlazria ndër partia këtë funksionoj. Këtu qërë funksionoj? A keni vërre një gjë? Këtu sa ma shumë vlaznohet BDI-ja me partit Macedonase, a që ma shumë populli po shndahet. Nuk funksionon. Ne nuk funksionojmë si një shtetë. Pra ndaj nuk është kryeministër i Macedonisë. A është kryeministër i shqiptarëve, për t'i gënyer shqiptarët. Edhe në këtë vetë gënyem neve në ka fut BDI-ja, andaj edhe do jetë problem Macedonisë si ne shqiptarët si të shpëtojmë nga BDI-zimi i mendësisë politike, që është i njëjtë si ai në ishë Jugoslavinë. Kishim ne kryetarë, kishte edhe Jugoslavia shqiptarë. President, Jugoslavia Federative ka pas kryetar si në nasë. Dhe ka pas mande edhe një rom që e shvalën si shqiptar. Mirë po, ajo poshtë ku gjas kishte, poshtë ndaheshin popujt dhe poshtë u rënue. Dhe kështu që u kam frikë se Macedonia kalbet. Mirë po forcohet të bëdi. Zatë ikim vetëm desha dhe diqka tjeshtë e kësaj. Pyetje, këtu kishim në gjatë këti aktit të votimit të qeverisë së re, respektivisht të Tala Xhaferit për kryeministër teknik 100 ditësh, kishim një defilim të gazetarëve të Tiranës dhe Prishtinës. Pyetja ime është, si vlerësoni ju këtë, ne shqiptarët e Maqedonisë pak a shumë, ajo masa kritike e cila ka mbetë këtu, vazhdojmë të jemi të mendimit të cilin ju e potencuat. Mirë po, ka gazetarë nga Prishtina dhe Tirana, ka me bollëk, fatkeqësisht me bollëk, media kryesore që krijojnë opinion në Tiranë në Prishtinë, që mundohen të na imponojnë se me demek po ndodh histori po bëjnë shqiptarët me kryeministrin 100 ditësh për gjë për cilën u tha se një periudhë gjatë qeverisjes prosperitetit ka kryeministri i parë ka qenë kështu u tha se ka qenë Qemal Musliu dhe se krye parlamentar nuk ka qenë Tala Xhaferi por ka qenë Vullnet Starova gjatë periudhës së monizmit gjatë sistemit komunist. Pak a shumë këtë hezitimin, hapësirën e madhe e cila po ju jepet në Tiranë dhe Prishtinë kryeministrit teknik shqiptar. Tirana e Prishtina duhet të mbulojnë një të vërtetë. Duhet të mbulojnë vërtetën se në vërtet prej moti BDI-ja është më e rëndësishme për Tiranën se sa për ne shqiptarët e Maqedonisë. Sikur se për bombardimet në SDM. Për rilindjen, pse? Se ajo është urë që i bën biznes politikën, e bën të komunikoj mirë me partit Macedonase. Edhe, BDI-ja është vetëm bules për këtë, për do me dhe, edhe nëse e vërejnë ju, që është ajo
që e bën BDI-n aq të afërt me Partitë Maqedonase edhe me piktorin e Rininjes. Është hajdutria. Se duhet dikush ta mbuloj atë edhe duhet të ketë përfaqësues në një farë mënyre. Përfaqësuesi hajdutëve të Tiranës në Maqedoni janë hajdutët e BDI-s. Përfaqësues të krimit të Rilindjes në Tiranë janë kriminalët e BDI-s. Edhe që domosdoshmë që janë për krasit e Open Balkanit, edhe ata çfarë bëjnë tani? Ata bëjnë çmos që këtë ta mbulojnë me parada të tilla, kryeministri i parë shqiptar. Ai vëreni një gjë. Sa më shumë shtohet numri i kryeministrave shqiptar në Ballkan, aq më shumë coptohemi ne. Edhe aq më shumë shqiptaria është në shërbim të Beogradit. Po ju çfarë bën sot Tirana për shembull për shqiptarët e Maqedonisë? Asgjë. Ballkani i hapur është projekt serb. Projekt serb i cili ka një qëllim që gjithë interesi Ballkanës të varet ta ketë të kishtë vetmen të vendosjes Beogradit. Çfarë bëri Rilindja e Tiranës dhe BDI-ja jonë në Shkup? E përkrahën këtë koncept të cilën Kosova thoshte jo. Do me thënë, ti e përkra armikun e flaut tënd, e përkra, vetë pse bëtë kjo, cilë është qëllimi i kësaj? Qëllimi i kësaj është diçka tjetër. Që të mbulojnë hajdutrinë, ata duen të naqojnë neve të merremi me Ballkanin e hapur, që të arrojmë ne se këta vjedhin. Se shqyqo, në Tiran ka diçka më të randë për kryeministrin e Shqipërisë se sa ta zam ajo sa është i afërt me Vučićin, sa është i afërt me hajdutët, dhe sa është në krye të asaj, sepse ju keni ndëgjuar për djeksin, ajo është një aferë që as gjithë Evropa sune mbanë në bishpinë, që me qindra milion euro janë zhduk me firma fiktive, me këtë. Edhe gjitha ju mbulohet kështu, fillojnë mediat, sepse ju keni në Tiran, mediat më të mëdha i ka finansue kjo mafia e plehrave, që nuk i ndërtojnë, po, ajo mafia i ka, edhe ata tashti atë duhet të mbulojnë me diçka, edhe me çka e mbulojnë? Merren me kryeministrin me suksesin epokal të Shqiptarisë, të ku do ndodhër, mbas Skënderbeut, dulë që gjëja më e madhe që u ka ndodhur shqiptarëve është kryeministri shqiptar në Maqedoni. Edhe këtë, pse, që të mbulojnë vëlla hajdutrin, ata kanë konceptin e qartë, BDI-ja është satelit i piktorit të Tiranës. A keni vërejt më ndaj edhe diçka geniale që i ka piktorit, se ajo është i menqër ati, së një mohoj shoratorin e menqërin. Sa më ignorant është politikani ka kjo, anë a e shpal vla. Mirë po sa më i menqër është, a e shpal armik. A i së mundet me Albin Kurtin të bëjë gara dhe talet. Si që talet me këta, këvije ne për që afon këtë kryetarin e BDI-s, si ndo një bebush, e të meritat që i ka kjo burthët, basë ke nërbeot, nuk ka ndodhë kjo. Pse? A i donë kjesh inferior ndaj ati. A i donë ata. I donë ata në kryetarë, pse i manipulonë ma letë. Edhe BDI-në momentalisht, këtu brende janë nëmë gjitha drejtët, BDI-ja në manipulonë neve, a BDI-në e manipulonë Tirana zyrtarë. Albioni me zitë po përë Zoti Mehmeti, dje e pa me dhe vendimin e parë të kryeministrit teknik shqiptar Tala Xhaferi, i cili vendimin e parë dje e pat shkarkimin e dy drejtorëve shqiptar. Si e shikoni këtë vendim të Tala Xhaferi? Pa i vetëm aty mund të bëj pa pyet asnjënin. Tjerat e suni banaj në Strumicën e ndronë edhe pastruesin e komunës Strumicës, nëse atë nuk ja lejon LSDM-ja. Ati duhet të kuptoni një gjallë. Është e vërtet, ne jemi në sundimin e BDI-s. Por shqiptarët janë në dy sundim. Sepse neve në sundon edhe BDI-a, BDI në sundon Maqedonas. Qarqet politike, policore e politike Maqedonas. Edhe ajo tashti, nëse don shqiptarit shpëtoje prej sundimit të BDI-s, duhet të gjelë në një lidhje me në një qendër Maqedonas. Se në Maqedoni, as hajdutësën bëhesh nëse nuk e kem mbulesën e ndonjë qarku policor apo politikë Maqedonës. Te ne në Maqedoni u kriminalizuan komunët shqiptare, pësa ashtu deshtën Maqedonësit. E mande i alan BDI-s që ajo ti menagjoje kriminelet edhe krimin në për komunët shqiptare. Ajo nuk nodhi në për komunët
në për komunat Maqedonase. Jo në për komunat shqiptare keni për fat keq, ata na e hilmuën rinin, keni mas paku me 10-3 narkoman, edhe keni rezervat të drogës sa të duesh, ajo nuk mundodhe në komunat Maqedonase. Edhe këtë ja lanë në menaxhim BD-s. Pra ne unë them, ne bile edhe mund të ndrojmë BD-in, po mendsin BD-iste, të politikë bërjes në Maqedoni, si të ndrojmë, cilë është mendësia BD-iste e politikë bërjes, që politika është biznisi ma fitim prurës, edhe që në politikë të zdo të investoj shkurgjo, asë menqëri, veç pa turpsi edhe pa përgjegjësi. Si ndodhe kjo? 30 vite në Maqedoni. Shkuan burg politika në Maqedonës, undruen generata e generata politika në Maqedonës. Vetëm shqiptarët janë të njëjtët, edhe ne duhet mburëme, se vetëm shqiptarës ende se shpalë me gjyqë hajdut. Nuk ka. A keni ndryu, më thoni një të bëdis, që e thonë se është korruptuar apo ka bërë këtë. Ska. Dhe më thonë, ne shqiptarët njerëzit më ndershëm që i ka këtë shtetë. Nga nga tjetër, ti që të punësorë si shqiptarë duhet pagush 2.000 euro, ti në shkollë, pe pastruusi, deri të drejtorit, e shkolla ime saraj, vendos kryetari komunës, a del që matë ndershmit jemi. Komunat tona janë kriminalizuar, lument në komunat shqiptare janë bërë deponi me turinash, a del që këta janë matë mire, sepse shtetë, vetëm shteti, vetëm këta nuk i dënon, nuk i merën përgjezi. Pse? Sepse u është lane drejta të bëjnë qëtë duan me ne shqiptarët, vetëm le mos preken të Maqedonas. Ate ne letë bënë që atë duen, letë arënojnë në natyren, letë shkoni ju në për komunat qiptare dhe shkini vetëm digjen mbeturinat, vetëm digjen, vetëm helmosen fshatrat tonë, vetëm banimet tonë. Shkoni, a do të shkini atë dikun në për komunat Maqedonës. Edhe kjo është e dy realitet në Maqedoni. Dy realitet që në ndërton për dhja, dhe realitetin tjetër që dhe pra ne bëdije u bërë shumë me përshtachme për gjitha që aqet politike policore e Maqedonase, se është e dëgjueshme, se është në stilin e ish Jugoslavis, që ti tregosh se je shqiptari mirë për shtetin, duhesh të njëherë të shkelish shqiptari, edhe kjo është duke ndodhë. Zotë Mehmeti, pas debatit që ishte për kryeministrin shqiptar dhe realizimin e këtij premtimi të BD-s, është hapur debati edhe për president shqiptar në Maqedoninë e Veriut. A mund Maqedonia e Veriut të ketë president shqiptar, duke ditur se presidenti në Maqedoni zgjidhet me votë drejt për drejt? Shini, Maqedonia mund të ketë president shqiptar vetëm nëse ndron kushtetuta dhe nëse presidenti zgjidhet në parlament. Edhe aty mundet partitë të merren vesh mes veti, po ju popullin se ne detyroni që të votojë presidentin shqiptar në Maqedoni. Pastaj, ne jetojmë në një shtetë ku ende nuk i është dhënë përgjigjja kryesore në bekti shteti. A duam shtetë të përbashkët. Këtu shumë të shka fletu, nuk kam të ashti, nuk jam në një vlija që ta di, po kështu, kur i shetë gjanat, shumë të shka fletë që këtë shtetë njësoj nuk e duen edhe shqiptarët edhe Maqedonasit. Këtë shtetë e duen vetëm politikanët. Ju nëse ndëgjoni, vetëm ata e duen, vetëm ata po të betohen se është i mirë. Edhe menë vërtet për ata është i mirë. Për elitat politike në Maqedoni, Maqedoni është parajs, se të ofron, të vjedhësh, të bësh çfarë duesh, ti kesh gjitha, a mos ti investosh kur gjë. Për populli nuk është ajo, prandaj edhe populli ik. Populli nuk ik, shini i riu nga Maqedonia nuk ik edhe nuk është e vërtet, vetëm pse s'ka punësim edhe pse s'ka. Tani bile, në Maqedoni ka punësime aku, edhe në Maqedoni paguen mirë, pa i pse ik, pse nuk djetë i sigurt, sepse ne jetojmë në një shtetë, ku një budala përfaqëson 100 menqur, ku një hajdut i ka në dorë 1000 menqur, e po nuk lejon i menquri që budalaj të përfaqësoj atë, nuk lejon i ndershmi që hajduti atë të ketë në dorë, edhe prandej ik, prandej rini ajon ik, prandaj ne si prind edhe ju themi fëmijëve tanë, shkoni se këtu hajduti të ka në dorë, këtu të ka në dorë a i pa ndershmi, këtu të ka në dorë a i pa ftyri që del në ekran e gënjen popullin.
Thotë që ne punojmë për popull, ne kryeministrin e dum për popullin shqiptar. A nuk është e vërtet? Nuk është e vërtet se shohet një pyetje shumë e logjikshme. Nëse ata punonin për popull, si u bë që pasuron vetëm familjarët e ati, a populli varfrohet? Nëse ata punonin për shqiptarin, si u bë që Shqiptaria i ka vetëm familjet e atyre, nuk e kanë ndërmend të ikin familjarët e atyre. Si u bë ajo që djemë tonë duhen të ikin nga Maqedonia, djemë të atyne gjithë një ma shumë pasurohen. Qështë kjo? Cili popull qenka? A dini pse është kjo? Se për ata popull i përfundon të familja e ti, të djali i ti, të kusherini i ti, të nipi i ti. Kështu e kuptuan ata angazhimin për popull. Popullit e ata, mës largu që shkon të antari i partis, të ai mëj dëgjushmi i partis, nuk është popull për ata i që kritikon. Nuk jemi ne populli ati. Unë atë e kam dëgjuar edhe pregorjen e atyre, kur kam propozuar një kohë, kam pas kontakte edhe, ju kam thënë, merë një këtë njeri, po nuk është i yni. Po si mund shqiptari mos jeti yti? Kur thoni, kur thirën e nemën shqiptaris. Sa edhe ata ashtu e mendojnë popull. Popull për ata janë vetëm antarët e BD-së, vetëm partizanët e BD-së. Çdo gjë jashtë asaj nuk është popull. Ata janë ata tjerët, ndaj cilve ne nuk kemi asnjë obligim. E ky është kryeministri i Maqedonisë. Ky është ministri i Maqedonisë shqiptar. Ai nuk i ndjen obligim ndaj shqiptarit që nuk është i BD-së, që nuk është, që nuk i përkulet, që nuk e puth mballë kryetarin e BD-së. Ai nuk është popull për ata. Popull janë vetëm këta. Ndërkohë kemi lëvizje edhe te opozita shqiptare. Mendoni se një front i zgjeruar opozitar do të mund ta dërgonte në opozitë BD-n? Po si kjo opozita shqiptare sikur të kishte funksionuar, sikur mos ta kishte edhe ajo mendsinë e BD-së, moti do të shkonte të kjo BD në pension. Ju e dini 2016 kur ishte Besa e parë. 5 deputetë morën me 6 muaj aktivitet partijak. Mirë po pas asaj, qa pa ky popull? Që janë të njëjtë. Qështë BD-izmi që jo përme? BD-izmi është që qëllimi vetëm ju një është dvim qeveri. A tutje do shohim. Prap do të filloj ajo. Shini që arë bëjmë partit shqiptarë që të ashti këto ditë do e shini. Sa vjen qeveriere, i përjashton nga puna gjithë partis ma pashme. Edhe pra ne ne s'kemi administrat të mirë në i shqiptarët. Sepse ne prej pastruesit të shkollës deri te drejtori e pastron ai riu që vjen. Po kjo është e mundur. Është e mundur për një parti që thotë se ne punojmë për popull. Si mund ti të punojsh për popullin nëse populli nuk e vlerëson ashtu, që ky që janë ka i partisë tjetër, ky që janë ka i partisë time. Ti mund këtë deri te drejtori ta çosh, po jo edhe te atje te administratori. Pse? Sepse ti atë poshtë duhet të vlerësoj si shqiptari cili ka aftësi personale, ose ka, ose nuk ka. Jo vetëm pse qenë ka i partisime. Edhe në këtë kontekst duhet se gjitha partit të jenë si... Sini, në një farë mënyrë edhe këto janë bitë e BD-s. Ate kanë nëmë edhe kanë të shiku shumë qka të asaj. Edhe unë shpresoj që ndoshta do të vinë mend edhe do e kuptojnë se këtu në këshën pytje të androsh bëdin, po të androsh mendësin bëdiiste të politikë bërjes. Mendësie cila thotë kështu, shqiptar për cilën duhet të unë të angazhojmë, është vetëm shqiptari i partisime. Ne nuk kemi në Maqedoni ende parti që mendon për shqiptarët. Ne kemi parti që mendon se si tjetë sa maj afrët me partitë Maqedonëse. Edhe si ti knaqë ato një 2000 partizanë të vetë partijakë. Edhe unë kam frikë, se kjo opozitë edhe nëse bashkohet, edhe nëse i fiton zgjedhjet, do të bëjnë copa mbas zgjedhjeve. Do të bëjnë copa, sepse qëllim vetëm ne kanë të vinë qeveri, të vjedhin nga pak edhe këta, të ju japin të vetëve, se kështu mbajnë partitë këtu. Këtu partitë nuk i mba programi, nuk i mba idea, nuk i mba ideali. I mba vetëm profiti. Këto janë business parti, këto s'kan lidhje me parti politike.
Këtu janë sekte partijake, ku mblinë dhe 20 veta, thonë ne, nëse vim qeveri, edhe ju 500 atje poshtë do të fitoni nga ne, ti do të bësh drejtor. A shini ku është beteja ma e madhe kur i përfundojnë zgjedhjet? Cili do t'i merë drejtorit ku ka më shumë, ku mund vidhet më letë e më shumë? Ku është këtu Shqiptaria? Cili është këtu ideali Shqiptar? Kështu që edhe ne si popull do t'i përgjigjemi disa pyetjeve këtu. Thot që mund përçohen pas zgjedhjeve, por si duket përçohjet kanë filluar edhe para zgjedhjeve. E kemi rastin e fundit në Aliansa për Shqiptarët, ku ka ndodhur një krisje e madhe mes Zjatin Selës dhe Arben Taravari. Si pas jush, cili mund tjetë motivi që këta dy ish bashkëpunëtor të dohen dhe të shohen publikisht në këtë formë? Po shini, ajo është ai i pari cilët ju e përmendet, ai Strugani, është në vërtet i shkollës Mendothaçit, edhe ai mos kërkon mendësi tjetër. Ajo edhe ju thatë cili është qëllimi. Qëllimi është të mbetesh në qeveri, ke bërë tregti, ke bërë një tregti me BDI-n, edhe në vërtet këtu BDI-ja të gjitha partitë i harxhon. I harxhon duke e ditur se gjitha ato janë si vetvetja, si ajo, dhe gjitha ato e kanë për qëllim të mbeten qeveri, të marrin ndonjë ministri. Edhe ajo sa herë që e ka punën keq ju ofron. Jo fron, bëhet e mirë me gjitha partit, del kryetari bëdise, këtë vërecin me një plak i urt, i mirë, që zban asit të keq, i thirë, gjithë të bashkohemi, të bashkohemi, të bashkohemi. Mirpaj në gjithë që atë bashkon, po nuk të bashkon në biznesin. Aty jo, aty djetë kush e kontrolon atë. Mendoni që ka gishtë dhe bëdia këto përçarët e fundi që përdojnë? Po shini, këtu gjitha, unë gjithmonë e marë shembul, ne besën dikur kur ishte besa. Dhe që gjërë, deri sa e hutuam bëdi, nuk ishte kotë mirej me ne, kaloj, sa kaloj ajo, sa e po ajo që mund, ndo dhe që dhja që kjo të bëjën, i ndërmori gjitha hapa që të bëjt copa dhe i bëni copa. I bëni copa me oferta, jo me kështu duke, se ne mendojmë se kush e di çfarë ju bën atje mbrenda. Jo, jo, po ju ofron gjëra të lezetshme, të mira. Ti do të bësh ministër, ky do të bëhet atë, ky atë, ti do. Edhe kështu që edhe e din na e mat pulsin, në një gjallë duhet ti pranohet një aftësi drejtuesi të BDI-s. Ai e mësoi nga Maqedonat si një strategji si mund të sundosh gjatë, duke lanë për shtype edhe se je kështu i mirë. Matja pulsin çdo njëndit çfarë donë. Nëse Kimi donë të bëhet për shembull drejtor, bane drejtor. Mos ja prish qefin, se a i ka edhe 1000 vet atje që mund t'i ketë këtë. A i tjetëri donë të bëhet minister, bane. Bani gjithë, premto. Mos thuj kur jo. Ajo është mendësia leninistët. Kur ti mos thuj jo, po gjithmonë blej kohë. Edhe arsye to, po shi që ti kalonim edhe këto zgjedhje, po edhe zgjedhjet vendore, po ta ti ndroj këto 2-3 se më pengojnë. Gjithmonë atje diku larg vetvetes si plak i urtë ai i gjen problemet edhe i zgjidh. Edhe kështu blen kohë, edhe duke bler kohë, na ndodhi neve një çudi. 20 vite ne jemi në sëndimin e kryetarit të BDI-s. Po e të kishtë të qenë, me të vërte gjeni, të kishtë të qenë kështu, qmimin nobë, të kishtë të pas 100 diplomat, botnore, prap shumë ashtë 20 vite. Ne kemi 20 vite ministra, që janë ndru, prej këtu aty, ministri prej bujqësis, ministri i grave, i burrave, i vejusheve, i synetis, vetëm njëtet. Po si kur ne në Maqedoni me vërtet ti kishim vetëm ato 5 shqiptar, kur gjatë blefshme mos kishim. Për këto 20 vite ne kishim ko ta lindim fëmijun, ta qëmë në shkollë të mesme, ta qëmë në fakultet, ta bëjmë ekspert për njët, edhe ta bëjmë sot minister. E jo ma që kemi plot të ri që janë tafë, po që i ikën. Edhe kjo është, e themë, ajo mendësia leninista, ajo është e tmerrshme. Ajo mbyt, ajo ngulfat, ajo mbyt rini, mbyt gjenerata, pse? Se ajo me nënkështu, unë jam populli, dhe ky popull, nëse vlen diçka, duhet mu të mvlerësoje.
Se ky popull vlen vetëm aq sa që vlerëson mu. Kjo është ajo. Kështu bëhen diktatorët, kështu bëhen ato, si themi, ju nëse e vëreni edhe kryetarin e budisë, a që përdo, thotë që unë jam misionar. Ai nuk merë poste. Sa është misionar. Merë po gjitha të rrëtha ti, si që kur thotë ai që nuk mund bësh ministrë, s'mund bësh ministrë, edhe e din si të këtë të shpërblen, edhe e din kush vendosë, edhe e din kujti përkullen. Mirë po ai poste nuk merë. Ai kujti, ai është një burë, i urtë, vetëm deputet, vetëm ai banë mirë për popullin, lodhe të në ditë e natë për popullin. Mirë po për fatë kërë thash, populli varfërohet, familjarët e atyre pasurohet, populli ikë, familjet e aty në zgjerohen, shtohen, inshallah dhe lishtohen, nuk jam më kundër asaj. Mirë po e lodhen këtë popull. Te bloku politik Maqedonas, si në shikoni situatën, kush prit të fiton zgjedhjen? Do t'i fitoj VMR-ja, aty nuk ka diskutim që do t'i fitoj VMR-ja. Mirë po, të blokut politik Maqedonas, pra BDI-ja ja lecoj punën, sepse ajo e shkeli atë parimin që fituesi me fitues, po shkoj me jo fitues, se vëmëroj ishte fituesi në blokun politikë Maqedonas. Mirë po, ajo nga që kishte në interes të asaj, nga që interesi vetëm i BDI-së është jetë me në qeveri, ajo e shkeli këtë parim, edhe sot, me të drejt, VMR-ja mund të merë edhe një parti me 5 deputet. Edhe suni thuashti sepse. Sepse ajo ka argument. Po si, ne ishim fitues, nuk erdhi ky fituesi me ne, po shkoj me humsin. Edhe kështu që këtu të shregulluen disa gjëra. Mirë po jo dëshini që kur të fitoj VMR-ja, edhe nëse ndodh të zam që të ketë më shumë deputet BDI-ja, prap do të kërkoj BDI-ja që të kthehet parimi fituesi me fituesin, po s'mund më të kthehet. S'mund më të kthehet se edhe ne shqiptarët kemi fytyrë të kërkojmë diçka të tillë. Kur që një herë ti e ke tatuar edhe e ke shkel një parim, ti s'mund parimet ti vlerësosh vetëm kur kanë bënë me ty, a kur kanë bënë me tjerë, nuk vlen.